Mirëmbrëma të nderuara dhe të nderuar. Mirëmbrëma të vëmendshëm dhe të harruar. Sot nis sezoni i parë i emisionit tonë personal ku do mësoni goxha gjëra me vlerë. Çdo të martë dhe të enjte mendoje një herë. Okej, një sekond. Po pse ja vu emrin mendoje një herë? Po do flasim ca tema interesante, kështu që mund të jenë kontroversiale, ca gjë që mund t'i kenë ngju njerëzit gabim. Mendoje një herë më ta thot vetë. Po, fiks. Të tipit titujt e portaleve, këto sherret midis kolegeve, largimet e befta, uf, nami. Jo. Jo? Jo, sa ke gjet, ja ke fut oh. kot. Me vërtet do të flasim për këtë gjë. Këto janë interesante. U, nami, nami, nami me këtë. Duhet të flasim patjetër. Ka rënë çmimi i palltove në Kastoria. Edhe unë file duhet të të blej një për vete, se erdhi vera tani dhe bien çmimet e ta kem për dimrin. Si thua? Gjumi natën nuk më zë me thënë drejtën për këtë që the ti. Jo, më lën, nuk do flasim as për këtë. As për këtë? Kot. Po prit tani ta vras mendjen për çfarë do të U, debatet kombëtare. Fjalët më të rëndësishme të gjuhës shqipe, zbulimi më i fundit, fjala kuçk. Kjo fjalë e marrë nga deti. Një fjalë që ka një ç brenda dhe duhet normalizuar apo jo? Si mendon ti? Mund të themi të çunave që ke bërë një super kuçk sot Kate. Hm? Wow. Po, kështu si e the ti edhe mund të jetë interesante, domethënë, po që jo. Isha pak serioze, në fakt kur e thash, po. Po që jo. Ja jo. ke fut kot, se di nga të vinë këto ide, domethënë, po që jo, nuk do flasim as për këtë. Po për çfarë do flasim? Po s'ke faj as ti, domethënë, se si të kënë fol gjithë portalet, gjithë marketi për këto tema për shumë kohë, s'ke as faj, domethënë, po nuk të duken më interesante për shembull të flasim për elitat mbarëbotërore, për njerëzit që kontrollojnë shtetin tonë, të ardhmen tonë, vetë mendimet tona, mendimet e tua. Nuk të duken më interesante këto tema? Më fal, fal. Ëm um, Puh, e para një herë unë nuk kam informacion për këto. Edhe në qoftë se për ty janë interesante, mua nuk më ka thënë njeri fare që ne do flasim për këto në program. Edhe më duket e tepërt. Jo, realisht. Po që... Jo, unë mendoj që dikush duhet m'i thotë këto gjëra paraprakisht. Po se njerëzit presin nga ne, kupton dhe nuk mund të bëhesh viral me këto budalliqe. Jo po, po Matrixi apo njerëzit që na kontrollojnë mendimet. Bëje vetë, jo, mendoj që realisht mund ta bësh vetë. Realisht mund ta bësh vetë. Ti nuk çohesh nga këtu? Unë sapo u çova. Çfarë po bën? Po si? Po më provokon. Po jo më, se jemi edhe me kamera tash, çfarë provokimi? Siç Po çfarë po bën, po më kërcënon? Po jo më, çfarë kërcënimi? Po çfarë po bën pra? Po ti u deshe me u çu me ik, unë desha me të lë me ik, ah. se nisëm edhe jemi këtu. Aha, okay. Do me thënë, po më sfidon. Qartë, qartë. A duhet zihemi patjetër? Do me thënë, pse po ma bën këtë gjë? Mhm. Duhet zihemi patjetër. Duhet zihemi. Se nuk e faj se kështu plasin lajmet. Sigla, ça me i bë? Sigla.